Një kamikazi ka marjetën të pak të njësh personave pran bazës të qëndrore të forcave të NATO-s në Kabul të Afganistanit. Shumica e të vrarve raportohet se si janë fëmin, dërsa nuk ka trupat të NATO-s mes viktimave. Kamikazi me motor odi vete në erë pran hyrjes se një zëdhënës të misionit i SAF. Masat e sigurisë në Kabul janë përforcuar, ndërsa mbështetësit e një luftëtari kundër Talebanve shënojnë këtë të shtun njëmdhjet vjetorin e vrasjes të ti. Ahmad Shah Masud, një ero i luftës kundër bashkimit sovjetik në vitet e dhjet dhe më pas një opositari talebanve, u vra në një sulm kamikaz më 9 shtator 2001. Shumica e viktimave raportohet se ishin fëmi që poluani në zonën e sulmit, ose që trektonin sendet ndryshme për ushtarët e forzave pacheruajt se, nërsa mediat venda se shkruajnë se edhe kamikazi mund të ketë qënë një fëmi 13 vjeqarë. Ambasada Amerikane, ajo italiane si edhe palati presidencial në dodhen në të njëtën zonë, ku realizua sulmi kamikaz, shpërthimi është marë përsi për me nga talebanët që theksuan se në shënjester u vunë spionët e shëbave.